Artisti nga shkodra Luiz Eli që me hyrjen e ti në spektakl, ajo u kthye ndër personazhet që mori vëmendjen më të madhe. Frikën që mund ta humbë çmimin e masë së fundit ja ka shprehur partneres së tij, moderatores Chiara Tito. Dysha po qëndronin larg banorëve të tjerë në oborrin e shtëpisë, kur Luizi i tha se ndjehet të rrezikuar nga Dea Michelle dhe Kristi, pasi dysha bashkë me të janë pjesë që nga fillimi. Ata dy kanë frikë që mund të ma marrin, e kam seriozisht, tjetër nuk kanë frikë, sinqerisht, vetëm ata dy, nuk ka pse të ketë tjetër, sepse janë të vjetër dhe kanë qëndruar shumë, janë ende në shtëpi, u shprekën këtari.